flet shpëtimi Drizi pas takimit me presidentin Begaj? Patëm një diskutim formal konstruktiv me presidentin e Republikës për datën e zgjedhjeve, e cila tashmë është i tradit nga presidenti i Republikës për të respektuar brenda hapësirës ligjore që jep kushtetuta. Sigurisht që datat janë njohura, 3-4 datat që janë njohur midis cilave presidenti do të arsyetojë. Shpreha mendimin tonë që edhe për shkak se ka nevojë një çik për më shumë kohë për votimin e diasporës e emigrantëve. Pra keni parasysh që akoma nuk ka një dakordsi tek sistemi rregullator për votën e emigrantëve mbi të gjitha për modalitetet dhe procedurat, pra duhet të ketë një kohë të arsyetuar për këtë gjë. Megjithëse me thënë drejtën, kjo gjithmonë ka qenë prerogativë e dy partive të mëdha, sepse ju e dini që edhe dakordësia për kodin zgjedhor u bë jashtë komisionit për reformën zgjedhore dhe madje pa u implementuar dhe ato që kanë qenë bazike dhe kërkesë jo thjesht e opozitës, po edhe OSBJ-dirit, sepse duhet kuptojmë që a ditë zgjedhin shqiptarët. Pra, gjithë parti politike janë barabarë dhe zgjedhin shqiptarët. Dhe e thënë kështu, asnjë parti politike nuk duhet ketë avantazh nëpërmjet mundësisë që ka për të bërë një kohë zgjedhor jo për qytetarët shqiptarë, të cilët atë ditë e kanë ata pushtetin, por për t'i dhënë avantazhe midis njëri tjetrit. Besoj që presidenti do ketë konsulta edhe me partitë e tjera dhe sigurisht që do vendosë një datë, po do të kemi parasysh edhe për shembull ngrita që do jetë edhe kohë e muajit të Ramazanit, për shembull, të agjërimit, që prapë duhet marrë parasysh nga pikpamja kohore, sepse nga pikpamja politike nuk beset që do ketë ndonjë problem. Pak a shumë, kështë data, cila ishte? Më falë, edhe i herë tjetër, ja, jemi lëvizim midis datës 9 që është e para dhe dy datave tjera. Pra, ajo që unë kërkova, ajo që unë dharë si kërkes apo opinion më shumë të pëdjus, është fakti që përsa ko akoma nuk ka një dakordësi nga dy partitë mëdha për regulatorin, pra për modalitetet e votës së emigrantëve, që edhe ne kemi më shumë mundësi që t'i adresohemi atyre, sigurisht që do të marrë parasysh ky që ne akoma nuk kemi dakordësi dhe që akoma nuk e gati. Ky është ka qenë një ndër shqetësimet kryesore që ne kemi. Ju faleminderit. Pra, e vlerësoni si të mundshme edhe për periudhën e dytë zgjedhore, pra për shkak të votës së diasporës apo? Jo, po e them një gjë tjetër. Pra, një javë më parë, një javë më mbrapa, nuk është se luan shumë dhe kushton, është një gjë shumë e rëndësishme në këtë rast. Pra, kuptoni që dhe konsultat e presidentit është një goodwill, do të thoja, për lëviz brenda 3-4 data, pra ne bëjmë fjalë për një muaj. Dhe sigurisht që nëse aty nuk ka diçka thelbësore që të pengon, kjo është prerogativë e presidentit. Pengesa e dhënë nga partitë e tjera të vogla ishte jo data 9, për shkak se bëhet komuniteti politik evropian, pra mos jetë data 11, po të jetë data 4. Ju me 4 maj, jeni dakord? Po, më falni, ky është mendimi atyre që kanë dhënë më përpara. Unë gjatë kësaj kohe kam qenë në takim me presidentin dhe më thënë drejtë, nuk kam ndjekë se çka kanë thënë tjerë. Ne jemi këtu për të thënë gjithsesi atë çka mendon dhe opinionin ton dhe unë respektoj padyshim edhe atë çka kanë thënë kolegët dhe besoj që është presidenti i Republikës i cili i vlerëson sensibilitetet apo arsyetimet e çdo partie politike. Ju faleminderit. Data e fundit është 11 maj. E diela e fundit, përse i përket periudhës së zgjedhjeve. Pra ju mendoni 11 maj apo mund të kaloj për te 11 maj? Që bazuar edhe në qëndrimin tuaj. Sa po e thash, do dëshiroja një datë sa më të arsyeshme, do thotë që jo dita e parë, që ne të kemi mundësi që të japim mundësi atyre që ne kemi deklaruar të gjithë para që kemi hallën e votës së diasporës. Por mos harojmë që me dakordsinë e dy partive të mëdha për mbylljen e listave, unë sa kuptoj akoma ku ishte avantazhi i partive të opozitës këtu, ne presim akoma dhe një vendim të gjykatës kushtetuese për shembull, për listat e hapura. Pra kemi akoma të hapur, le të themi, një kantier për gjithë modalitetet për të shkuar në zgjedhje. E thënë kështu, po e përsëris prapë. Data e zgjedhjeve është data ku gjithë partitë politike pushojnë dhe e merr pushtetin qytetari. Dhe nuk mund të ndodhë që partitë politike që kanë mundësi dhe akses, megjithëse atë ditë jemi të barabartë dhe qytetarët që të zgjedh nëpërmjet dakordësive dypalshe, ku ndërkohë jemi shumë aktorë,
t'i japin avantazh zgjedhor vetes së tyre. Kjo ka krijuar, themi, edhe këtë vonesë që do shohim vendimin e gjykatës kushtetuese për listat e hapura, pra që shqiptarët kanë mundësi zgjedhin jo vetëm për partitë politike, por zgjedhin edhe brenda tyre se kë do të zgjedhin, por sigurisht edhe për t'i dhënë më shumë kohë për shkak pengesës edhe herë po e them për dakordsinë tek rregullatori, për të kuptuar modalitetet se si do të votojnë, se si do votojë diaspora, të cilët ne ja kemi shumë borxh, me thënë drejtën, sepse janë ata që sjellin rreth 1 miliard euro në Shqipëri. Ne kemi insistuar shumë si po diu edhe për ministrinë e diasporës, edhe për atë çka diaspora vazhdon të mbetet jo vetëm kontributori më i madh në ekonominë shqiptare, por do thoja është ambasadori më i mirë i Shqipërisë kudo ku ato janë. Dhe besoj që po shfrytëzoi rastin pra brenda këtyre datave për të thënë që këto kanë qenë vëmendje të PD-s. Pra, edhe herë tjetër, mundësia e bërjes së gjithë procedurës dhe kohës për t'u drejtuar dhe për t'u adresuar diasporës dhe sigurisht dhe pritja edhe vendimi i gjykatës kushtetuese mund të sjellë ndryshime të tjera. Kështu që në këtë kuptim janë datat e dyta apo dy fundore të cilat më të përshtatshme sipas mendimit dhe opinionit të PD-s. Ju faleminderit.